Pas arrestimit të tre drejtorëve të bashkisë Tiranë në akuzën e korrupcionit, antari kryesisë së rrit themelimit Belind Kolliçi ka vijuar me denoncimet. Pas dosjes 5D, akuzon dhe një tjetër zyrtar Elvin Tivarin, ish drejtor në UKT gjatë kohës kur institucioni drejtuhej nga Redi Molla. Sipas tij, në bashkëpunim me vëllain e kryebashkiakut të Matit Fatos Malajin, ka bërë një investim për 1.5 milion eurosh në dhërmi. Në vitin 2022, këta dy shtetas regjistrojnë në ÇKB kompaninë Labrisa dhe investojnë për ndërtimin e një hoteli me të njëjtin emër në dhërmi në vlerën 1.5 milion euro. Kolliçi shton se fondet i siguruan nga tenderat publik. Pasi në gusht të vitit 2023, pas vjedhjes së zgjedhjeve lokale të 14 majit, subjekti ABG ndërtim me pronar vartësin e Redi Mollës fiton një tender në vlerën 3.1 milion euro për të ndërtuar dhe riparuar ujësjellësat në disa fshatra të zonës së Burrelit. Sigurisht që ky nuk ishte një tender rastësor, pasi vendimarrjen direkte në këtë procedurë e ka vetë kryetari i bashkisë Mat, Agron Malaj, vëllai i ortakut të Redi Mollës dhe Elvin Tivarit. Në deklaratën e dhënë nga Selia Blu, Kolliçi i bën thirrje SPAK që të hetohen hotelet në Dhërmi dhe në Durrës.